Shkajsoj hëndrat më të vështani. Vrapo në përshtigjet e zjarta, kalo pyjet e zyrta dhe malet e patrapo më shpëtoj. Gratisesh do parandales, mos u frigon apës në arati, me rikujtimet në dhunë di, a zhëjon as në vrapo në përshtigjet e zjarta, kalo pyjet e zyrta dhe malet e patrapo më shpëtoj. Dish rrugën e zemrës vazhdo, kalo lume dhe liqej si u fer në përqet lutur, më ndriqoj. E sa bukur ta fillosh biseden me një zë kaq të bukur dhe me talenta të mrekullueshëm siç janë këta të ftuarit e mi në studio, që unë i shijova tepër, besoj që ti shijoni edhe ju nga shtëpitë juaja kudo që gjendeni. Sot në studio kam të ftuar Ali Ramadanin, Visar Hisenin dhe Diar Sejdiut, të cilët jam e lumtur që ju kam sot në studio, që ju ndavan nga një ditë vikendit, jeni bashk në emisionin tonë dhe të flasim. Besoj të njohur si dikur grupi Ata dhe sot njihen si Diorit. Për shumë çka do flasim sot dhe do kuptojmë që nga themelimi deri tek ndryshimi i emrit. Përshëndetje dhe mirë se erdhët tek ne. Mirë se u gjatëm, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi t'ju kemi në studio. Kënaqësi edhe për neve me qenë sot me juve, Semra. Është kënaqësi edhe më e veçantë sepse njëri nga këta ka qenë edhe ish profesori imi, është profesori Visar. Unë tani si t'ju thras juve vetëm Visar kur ju jeni ish profesori im. Një emocion i veçantë është, se është me të vërtetë një ndjenjë interesante kur një profesor dikur që të ka ofruar dituri dhe sot me shumë lumturi e pret në studio dhe të vlerëson dhe vjen. Shumë faleminderit për ftesën, Semra, po unë këta pagës ndryshe e bona për llogaritjen, kisha me thonë dikur unë kur të kam marrë në pyetje ty, edhe ti e ke pas atë rolin për mu përgjegjë, thash unë jam ai që duhet më përgjegjë pyetjeve tua. Po sidoqoftë faleminderit shumë për ftesën, ty të uroj suksese, e keni emision perfekt, fenomenal. Kështu që është nder dhe kënaqësi të jemi pjesë. Faleminderit shumë. Po një kënaqësi e veçantë sepse në grupin tuaj është një djalë i ri, një talent i mrekullueshëm i vendit tonë që ne me krenari më të madhe i prezantojmë, është Diari. Përshëndetje Diar edhe për ty. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi që të kemi në studio. Unë do dua të di si kalon një vikendi juaj, meqense jemi në vikend, edhe emisioni është vetë vikend, si kalon një vikend, si fillon dita për ju? Dita fillon pak ma vonë, domethënë zgjimi bëhet në orën 11. Se është pushim. Dhe pastaj me radhë tjerat, një pushim, dikon një gjelbrim, dikon me dalë, dikon në përparqe. Ashtu,
vikendet i kalojmë. Me fëmijët, me shoqën. Me familjen. Po Semra, nuk e di vikendin. Vikendi është knatësi pagës se kemi, si me thanë, hapësirë pagës ma tepër për mu marrë me ato punë tjera, cilat ndoshta brenda javës në ngelim pagës ashtu ngecim në ato drejtime, se të e pas parasysh se jemi të jetuar me një kohë shumë të përshpejtuar dhe dinamike, kështu që e presim vikendin, po shpejt po kalon java, shpejt edhe më shpejt vikendi, kështu që... Nuk po kuptohet kur po fillon java, kur po mbaron vikendi. Ne si instrumentistat, sidomos ne artistat, në përgjithësi, unë jam piktor me profesion, unë personalisht me e pres vikendin që paka shumë të mirë me gitarë, me ato aktivitetet që ndoshta brenda javës nuk e kam edhe bash atë komoditet që e kuptoj. E kompenzoj kohën, do të thotë për vikend. Po, me vikendin. Në këtë drejtim. Djarë, për ty si kalon një vikend? Një vikend kalon me shoqëri dhe muzikë. Shumë thjeshtë. Brenda javës, me studime, me mësime, dhe vikendin, shoqëri dhe muzikë. Po. Rinia. Kjo është rinia. Sa bukur që e kalojnë kohën. Kalon koha shpejt. Semra, djali, nuk e di pagës, ndoshta ma i ri këtu edhe pe kursen vetë, nuk po ka dëshirë ndoshta edhe shumë me bisedu. Ashtu na porosit edhe ne ishta kursejnë maksimalisht. Djali nuk krejtë rastësisht e këmë taku. Do të ishte një projekt në shkollën e mes me Zef Lushmarku, për ndryshe djali është viti tretë në Zef Lushmarku, po në zanë si shkollqyshëm, edhe rastësisht në atë projektin, vërej aty një gitarë klasike, nuk e dhja kush lunë me këtë gitarë akustike, kur njoftojmë me djarë natyrasisht, edhe e shofë që është një nxënës, të e pas parasysh edhe moshën, të e pas konsiderat, shumë i talentuar. Po, ju urojmë suksese dhe shpresojmë që të shohim një të ardhme të mrekullueshme për djarin, sepse suksesi i tij vetë sa po fillon. Po, ju urojmë mos talent. Po shpresojmë edhe ne. Me të vërtet ka një talent të mrekullueshëm. E filluam edhe emisionin me muzikë, bisedën me muzikë dhe edhe pse unë e kundëroj se është ambicios, do të thënë gitarën është mjaft i dashuruar gitarë. Ta shohim me kalim të kohës, ndoshta në të ardhmen, vjen në studio dhe na bisedon pak më tepër edhe ai vet. Atëherë unë do dua që të bisedoj me ju, juve njiheni, jeni njohur si edhe njiheni grupi Ata. Është ende që ndëgjohet tek njerëzit Ata grupi dhe tani bëhet edhe një ndryshim të emrit. Po do dua të di si fillim, si erdhi ideja për themelimin e ish grupit Ata? Mirë, unë këtu do të mënyra ashtu më të përshpejtuar do ta bëj një rrëfim të grupit Ata, gjithmonë kemi qenë unë edhe Aliu. Do të thotë unë edhe Aliu jemi shokë që në fëmijëri, Bilone shpesh thomë se ndoshta ne nuk e kemi përgjell shoqërinë e kemi nga Perëndia, se edhe kemi qenë aty, kemi jetuar me një lagje, kështu që jemi rritën bashkë me Aliun, iniciativat gjithmonë i kemi marrë me Aliun për diçka të tillë, domethënë për të formuar, kemi pasur gjithmonë ëndër të formojmë një grup muzikor, si shumica atyre grupeve që edhe i kemi pas mos thonë ashtu idhuj, i kemi adhuruar ato grupet si The Doors, Led Zeppelin, Deep Purple e kështu me radhë, kështu që më kujtohet shkollë të mesme ashtu, hajde Ali të fillojmë ta marrim iniciativë, ta realizojmë ëndrrën tonë, ta bëjmë një grup, ta formojmë. Dhe ashtu filluam me grupin Ata. Aliu mundet me bëni përshkrim se mandej Aliu vazhdoi me grupin Ata. Unë pagës sikur u tërheka nga grupi Ata. Me Visari pat më marrë iniciativën, ka qenë Elvir Reqi, Dugaxhin Ismaili, si më duket, Solidar Sulemani më duket. Sulemani nëse zëvoj, po. Mos gabofsha. Shumë antar ka pas. Pastaj filluam, do me thonë emrin prap Visari e pat pakzu, do me thonë grupin me emrin Ata. Edhe filluam, kur Visari dikur me punë, me sene, u tërhaq pak. Angazhime të jetës. Po, angazhime. Unë e vazhdova prap, edhe pse prap u tërhaqin njerëzit, apo kupton. Kishte punë, domethënë, u dufke shumë punë për me arrit diçka shumë të vogël në atë kohë. Edhe pastaj vitin 2000, mos gabofsha 2001, 2002, një këngë, merr një ide me vënë një këngë. Edhe shku me incizum, domethënë, te Artan Kastrati. Viti 2002, sa di unë. 2003 më duket kemi dalë në ta fest. A 2002, shtu diçka ka qenë kënga e parë, një kolakte ka qenë kënga. E shuva një tekst, unë një komponim, kështu, merdë si ide.
edhe shku me regjistru më kangën, dullëm në Nota Fest, morëm një çmim debitus më të mirë, kështu filloj. Tani kur po ktheheni mbrapa shumë, disa vite mbrapa, si ju duket? Po është një nostalgji. është një nostalgji. A keni menduar që ky grup edhe mbas asaj ndarjes, përçarjes që janë larguar shkaku angazhimit, që do të riktheheshit sërish? Unë për vetë ku mendu që largona prej kësaj muzike. Atëherë në këtë përgjigje do duhet Visari të përgjigjet. Pastaj Visari merr iniciativë tjetër. Jo, Semra, ato që e përmendën të përçarje, nuk ka qenë do me thonë jo përçarje, po do të them grupi është ndarë, jeni larguar me obligime. Që do të riktheheshit sërish, a e ke menduar ndonjëherë? Po na jemi rikthy vetëm me Aliun. Po sot deshta të them është prapë ndoshta ndjet ajo, mos thon më thoj ashtu përçarje. Po problemi çka ka qenë ti Semra? Ktu bëhet fjalë për muzikë, do të thotë një rymë që ndoshta kohëve të fundit edhe nuk është që po dëgjohet shumë, po përcjellet shumë, bëhet fjalë për rock muzikë. Hajde, elemente ashtu hard rock, metal, diçka e kështu me radhë. Kjo është muzikë që ndoshta në Evropë, sidomos në ato shtete skandinave, kjo është edhe si muzikë popullore e tyre. Mirë, po tash ne jemi pjesë e këtij trualli, me thanë, kështu që nuk është diçka që vlerësohet shumë kjo muzikë. Aty deshta të ndërlidhet e përçarja. Nuk është që edhe antarët janë largu me ndonjë qëllim të caktuar, po thjesht është shumë e vështirë. Ne kemi pasur në shembull mungesë nëse i rikthehemi kohës mbrapa që pyetëm ardhmë, më kujtohet ne kemi pasur mungesë të hapësirës për të bërë prova. Do të thonë që është shumë e vështirë. Do të thotë ka pasur shumë sfida, shumë peripeci, por po shumë pak diçka që tha edhe Aliu të ndërlidhej me ata më para. Kjo është, mandej bot kuptimet, filozofitë ndryshme, të antarëve të grupit, se dhe ajo nuk është e lehtë. Shembull, mjafton dikush dëgjon blues, tjetri rock, edhe aty minjarë ndodh një përplasje, sa ketë mos pajtim me antarëve të grupit, po ne edhe ato i kemi tek Aliu, do t'i përmendi shumë antarë Aliu që i kemi pasur në grup, ne edhe ato i kemi tek Aliu. Edhe jemi mundu vazhdimisht jemi rezistent, edhe ta kthejmë realitet atë anën tonë. Mirë, po mos ta ashtu si misioni pamundur shkaku i krejtarëthanave. Në shembull, më kujtohet në atë kohë e kemi pas problem ta shtegëzojmë këtë gitarë, me kam dorë. Më para edhe këtë gitarë ka qenë vështirë. Shkaku i financave kështu me radhë, do thotë, për ta pasur një instrument, është deshte mjaft përpjekje për bë, kështu që këto kanë qenë krejt ato problematika, ndoshta që edhe s'kemi mund, si me thanë ta ti përballoni. Tjetë grupi funksional, performojmë në për të realizohet ëndra. Patjetër, kuptoj. Po më tregos si ka evoluar muzika juaj me kohën? Po muzika në fillim, si grupi ata kemi bërë, ka qenë muzikë ma pop, të them, domethënë ma përveshin e ma shumë dëgjuesve. Pastaj kur Visari erdhë me një koncept tjetër, ma pruni një koncept tjetër edhe pse më pëlqej mu koncepti, që ato rryma kam qenë gjithmonë edhe më dëgjëm, jo që kam dëgju diçka tjetër. Edhe pastaj Visari vjen, s'di cili vit ka qenë tash Visari me folë ma shumë për... Po, në vitin 2013, do të të mirë, grupi deri tash bisedun do të të për gjitha ato peripecitë që i ka përjetu grupi ata, ashtu, do të të largim të antarëve të grupit. Antarë shumë, do me thonë, vjen, largohet, tash me bisedu në zenata me njerëzit sa kanë kalu. Mandej, koncepti tjetër Visarit është folë për diorit. Mirë. Pastaj si erdhi ideja? Isha në studime, pastaj u punësova disa shkollat mesme në qytetin e Shkupit dhe andra kur nuk realizohet ndonjëherë e ndjejmë sikur peng na ka mbetur brenda. Edhe ajo patjetër dikun vjen ai momenti kur shpërthem prapë. Edhe kërkon qenia e njeriu që ta realizon atë ëndër që ndoshta e ka pasur në synim që është fëmijëri. Sakt. Kështu që unë kisha me thënë që kjo më ndodhi në vitin 2013. Kisha ashtu një frymëzim edhe realizova disa tekste, disa komponime. Thjesht që ndoshta më parë unë nuk i kom provu këto aftësi. Nuk kom qenë i vetëdijshëm se do të thotë kam një talent pak a shumë me muzikë. Edhe ato këngë me që Maria jemi shok që e përmenda me herë që është fëmijëri, e thras Aliu, ja prezentova materialin, Aliu t'i pëlqyen këngët, edhe tha pse jo.
pas asaj pauzë dhe të grupit ata. Të kthehemi edhe me një ndryshim të bukur. Po, do të ajo diorit që vendosa ta mban emrin ky grup është si pasojë e konceptit. Se këto këngë, do të thotë, që i kom realizu, unë jam autori këtyre këngëve, do të thotë që i përfshin albumi që e realizuar faktikisht vitin 2013, grupi Diorit, bëhet fjalë për një koncept krejtësisht tjetër, krejtësisht tjetër. Mos thonë, po pak a shumë një muzikë ashtu me disa elemente pagës ashtu distortion. Ma progresiv, muzikë ma progresive. Zërave djegurat gitarës, nëse ju ka ra me dëgju diçka tillë ashtu si metal, heavy metal, pagës hard rock. Për ndryshe, grupi ata, diçka kam pas elemente ma tepër blues, ashtu pop që e përmendja Ariu, edhe tash nuk e shqipja të arsyeshme, do të thotë, të vazhdojnë me atë konceptin e grupit ata, se aty kishte pak një laramani të koncepteve. Pra të arsye unë vendosa që ta mban ky koncept tjetë ndër Diorit, po pse jo ndonjëherë do t'i rikthehemi edhe grupit ata, të vazhdojmë edhe me atë konceptin e grupit ata. Do thotë grupi ata, si do qoftë, është gjallë. Është gjallë. Cila ka qenë sfida më e madhe që jeni përballuar të gjithë këtë vite? E këtu do të përgjigjet Diari se pagës sikur e kemi lanë vetë. Pra, sfida që... Prej se na njeh neve, shembull. Cila ka qenë sfida yte, më trego? Ti personalisht për vetëm trego. Cila ka qenë një sfidë më e madhe që e ke kaluar prej që e njoftuar me grupin Diorit? Sfida më e madhe ka qenë kur Visari mi ka thonë 40 këngë për 4 ditë mi mësua dhe... Vetëm Visari edhe Aliu. Aliu edhe Visari. Po ne Diari se ndoshta po ndëry këtu, ne ti kemi dhënë 40 këngë, sepse e kemi pa që ti ki potencial edhe ja del aty. Po më trego, aja dole? Ja dole. Pra ndaj ti ka ndën ato 20 këngë? Asë nuk është ajo më rëndësi semra, ajo është më rëndësi. Po, për Diarin, në fillimet të tis duket ka qenë më e rëndë, por pa e provuar nuk mund është ta dish nëse mund të realizosh ose jo. Tani më nuk e ke dert fare, nuk të trejnë bëtësyri nëse të ofron sërish 20 këngë ose 50 këngë, apo jo? Jo, në më që jo, me këta hera e parë që ku mba muzikë me grupë, sidomos edhe live, më shumë në përndramje në qërshi, me kërkan tjetër, dhe më thonë me këta jam me të parë që ku mba muzikë. Me këtë grupë ke filluar karierën tënde muzikore. Po. Të pëlqen muzika? Shumë. E planifikon të ardhmen të jesh në këtë fush, ose ke edhe... Si hobi anash. Si hobi anash muzika? Po. Okej, është interesant. Po për juve, sfida më e madhe që jeni përballuar si grup? Sfida ka pas nga më ndryshme të semra. Ndonjëra që ashtu e flis. Prej vitit 2000, do më thonë, sfidat kanë qenë për vend, s'kemi pas vend për me bo pregaditje, ushtrimet, prova. Dhe kjo me të vërtet është një sfida madhe. Pastaj morëm një vend, 1-2 vite e shfrytzuam, na i morën prap, mas e mbetëm prap pa vend. Kështu është, non-stop ka pas sfida, do më thonë, vend s'kemi pas, jo në teatr, ndonjëherë na kanë mundësu. Po dhe mungesa instrumentistëve. Mungesa instrumentistëve shumë, do më thonë, tapanist problem me gjetë në Shkup. Tash bëlej për tapanisti është nga Kumanova, Gjimi, Gjemail Latifi. Atje kemi marrë, se s'ka, do më thonë, nuk ka dhe interes për këtë muzikë shumë, apo tonë. është një muzikë që i ka një kategori caktume të njerëzve. Kuptoj. Që e dëgjojnë. Ne kemi pasën, po do të mu potencu edhe kjo që disa antarë bilejon në Amerikë. Shambu ne kemi pasën bateristin që i kemi pasë, që kemi punu mjaft me Omer Idrizin, ai që 10 vite dyshka, nëse s'mu ka vojë është në Amerikë. Artan Kastrati, ku Aliu ka fillu hapat e parë, me thonë kompozitori i mirë njohur në Treva Tona. Që nga filli muzikën e parë në nota 5 që edhe keni fituar. Edhe Artan ne kemi në Amerikë. Por shty do qofë ne bashkëpunojmë. Do të thotë një këngë tash të bërën masteringin, mixin edhe solo gitarën, ka incizu do të thotë Artan Kastrati. Okej, super. Shfrytëzojmë këtë medium që ta përshëndesë. Patjetër. Po më tregoni cila është kënga apo projekti që ju ka lënë më shumë mbresa personalisht? Projekti, par vjetë kemi pas një koncert, do më thonë që jemi kanë shumë, do më thonë të knaqur me projektin. Par vjetë, ashtu? Par vjetë ishte. Par vjetë, në teatrën e MAP, një koncert, aty kemi kalu shumë mirë.
E besojmë si vjetë do të kemi një koncert ka tetori, dikun tetor, nëntor. Besoj që do t'jetë edhe më mirë. Do më thënë, është ky koncert që po mbaq si vjetë viti tretë, me ra? Viti tretë. Po, viti tretë. Do më thënë, po doni ta bëni një koncert tradicional. Po, vit për vit. E çdo vit. Po, çdo vit. Si duket, është një koncert që kërkohet nga publiku. Meqense për 3 vite po ekziston, kërkohet. Sepse unë besoj që kemi nevojë për muzikë të pastër dhe të bukur. Shqipe. Dhe atë e ofroni ju. Po. Por ndonjë këngë që keni organizuar deri më tani që ju prek emocionalisht, personalisht? Meqense tekstet i keni shkruar, përmendet që tekstet në fillim keni shkruar ju, tani edhe Visari. Keni diçka që ju përshkruan juve personalisht? Po, kënga e parë më përshkruan, është këngë që ka qenë inspirim i vetës, do më thonë. Se ka ndonjëherë këngë shkruan njëri edhe s'ka inspirim për vetës, po shet diçka tjetër edhe inspirohet. Do më thonë, frymëzim ka qenë kënga Nikola Arteje në ta fest vitit 2002-2003, s'më kujtohet. Ajo ka qenë pak këngë që të lë e ke ashtu pik që të pëlqen më të shumë. Pastaj edhe në pandemi një këngë kujtohet. Edhe emrin këngës pandemia, edhe aty tekstin që kam ka frymëzuar. Është e bukur. Për momentin kur ishmi në ato kufizimet e pandemisë. Ajo ka qenë njëra prej periudhave më të vështira. Po më tregoni se çfarë mesazhi mundohen të përcjellni me muzika që realizoni? Dashuri. Këngës flasin vetëm për dashuri, do të thema. Do me thënë tematikat e këngëve përfshin, do të trajtojnë tema dashurie. Nuk e di, po mjaft në për mediume vetëm politik, ekonomi, do të ma... Unë i pëlqej edhe temat sociale pak. Kam dëshirë me shkruaj për tema sociale shumë. Dashuri. Edhe disa më pëlqen ajo sarkazmi në për këngë shumë. Po, është e bukur, e ka bukurinë e saj. Me qenë se tha mjaft me politikë, unë do t'i kisha pasur dëshirë ta ndëgjoj edhe një pikë muzikore nga ju. Ta ndëgjoj pak muzikë. Patjetër. Përjetësi. Të dashur miq, është koha për të ndëgjuar muzikën e dytë nga grupi i ftuar në studio sot.
me këtë këngë shumë të bukur, me këtë zë të mrekullueshëm, një ekip i jashtëzakonshëm, tregoni, a keni menduar ndonjë bashkëpunim të realizoni në të ardhmen? Me kënd, ashtu. Po ju pyes juve. Nëse keni fjalën për me ndonjë grup tjetër muzikor, ose edhe ndonjë këngëtar solo, ndonjë bashkëpunim interesant të bëhet, a keni menduar? Mund të mendohet nëse takohesh në herë, ato janë momente ku bën ato. Ju si grup a keni menduar ndonjëherë që në shembull e kishim semra një performancë herën e fundit e kishim për 2 javë, 3 javë ashtu diçka në Ferizaj. Do të krejt rastisht të takum me një gitarist të Ferizajit, që ai do të performon më tepër grupe. Po. Dhe ashtu më lindi ideja pse jo kushtrimi, kushtrimin patjetër, po e përshëndesim edhe kushtrimin dhe na ftoi do të thotë që performojmë në Ferizaj me një lokal, check-in lokalin, nëse nuk e di sa e keni të njohur, sa e kanë të njohur publiku, dhe kaluam shumë mirë. Edhe aty tash ndroheshin performues, hyni edhe një gitarist tjetër, nuk më kujtohet cili ishte. Do më thonë, ka pas bashkëpunim me tilla. Po, ka pas bashkëpunim me tilla. Do më thonë, ka pas në të ardhmen, mundet më prit diçka. Kam plan, do thotë, t'ja realizoj, ta shoh nëse do të më vjen ndonjë frymëzim se tash krejt varet edhe prej rrethanave. Pse jo ta inkuadrojmë Alijen me një duet, me ndonjë vajzë. Po prandaj po them, do të vijë ndërta diçka interesante. Ka pas diçka tillë me grupin ata. Po me se vi me Mustafën, një duet. Në të ardhmen, po planifikoni diçka? Po mundet, po. Ndërkohë se sa jemi të kënaqur nga publiku shqiptar, si në Maqedoninë e Veriut, si në Shqipëri e Kosovë? Me që se performoni edhe në Kosovë. Dallimi po mendon? Ju si e vlerësoni? Dallimi është shumë i madh, për shembull, kur shkoj në Ferizaj, je më po. Kënaqësia është më e mirë. Mbështetja është më e madhe, do të thotë në këtë drejtim do të ka diçka dëgjues më shumë për këtë muzikë. Këto pak më po mundohemi edhe na me tonën këtu pak më. Po, ne kemi performuar në qashin e vjetër, kemi pasën për krahë, domethënë, po aty nëse mundemi me llogaritë më tepër, e kemi pasur në mbështetjen atë përkrahjen prej turistëve. Shkupi ndoshta qytet është më i madh pagës, ndoshta edhe ajo pagës na huton pagës më tepër. Ndoshta Ferizaj është, më thon se edhe Ferizaj po bëhet një metropol kohëve të fundit. Mirë, po si do të qoftë, është pagës qytet më i vogël, kështu që çka ndodh ndonjë event aty shumë më lehtë është deporton vesht e popullit Ferizajt. Po më tregoj si është të krijosh muzikën në një treg që po ndryshon kaq shpejt me këto rrjetet sociale, muzika po ndryshon kaq shpejt. Si është të krijosh muzikë? Si e komentoni këtë pjesën e këtij tregu të ri muzikor? Po është pak trendi më shumë shkon techno, house, muzika më disco. Domethënë kjo zhanri i muzikës tani pak është më dopt i ndëgjuar. Domethënë edhe ma vërmendje, po na nuk mundna na jemi lind me këtë muzikë, jemi rrit me këtë muzikë. Edhe s'mundemi ju del trendi tash na ta përcjellim trendin. Nuk është me trend. Jo e vazhdoni, po prandaj po them, se tani më ka ndryshuar tregu. Këngëtarët po veprojnë mbas trendeve që po janë, nuk po shkojnë mbas zhandrit të tyre që kanë filluar karrierën. Po na nuk kemi financa për kësaj, na e bëjmë më shumë për çef këtë muzikë. Ata që e përcjellin, domethënë, varen prej çasoj pune. Ata domethënë e përcjellin se ata jetojnë për çasaj. Na s'kemi jetuar kur gati për muzikën, më shumë kemi dhënë për muzikën se që kemi marrë. Po, se më unë këtu, ndoshta kisha me thënë që rraf fjalët e muzikës sot, që po kultivohet anë mban botës, unë kisha me thënë se është një muzikë më afat shkurtë. Do të thonë nuk i reziston kohës, si për shembull rock muzika. Ajo është muzikë shembull këtë verë dëgjohet, është muzikë sezonale. Mos them se tash unë nuk i kam edhe mos ti marr ato ingjerenca të flas. Kuptoj, e jepni mendimin tuaj. Po, si do qofë, nesër kur harohet një muzikë që ka qenë sezonale e verës, prap dëgjuesi e kërkon ndoshta Don't You Cry, Guns N' Roses, ose një këngë që është permanente, i ka rezistuar kohës. Çdo kohën. Po. E rock muzika do të thotë për dallim prej muzikës që po kultivohet sot, i reziston kohës.
Kjo kisha me thënë që është dallimi më tepër. Po, edhe mendoj që është përgjigje shumë e bukur. Çka mendon ti Diarë në këtë pjesë? Më mendoj se që përmendja Alia më herët, instrumentet janë të përdorur më pak, më thonë muzikën moderne, gjithçka është të bëjë me kombëtar. Më thonë, edhe pse i përcjellin unë trendet e sotit, shihet se gitarja është të përdorur shumë pak në muzikën moderne, ama edhe në që se përdoret edhe është e bëme me kombëtar ose me synth ose diçka. Si e kishe komentuar ti këtë gjë? Të pëlqen ty ky trend i ri që instrumentet po realizohen nëpërmjet programeve të ndryshme? Nuk jam shumë i sigurt, po tash shihet se rock and rolli është të deg, domethënë, nuk është shumë e kërkuar prej publikës. Tyje të pëlqen ky zhandër? Rock and rolli? është zhandra e preferuar. Më thonë, ka shpresë që ka rini që e duante, kjo nuk mund, unë mendoj që të mbjetoj edhe shumë gjatë, momentalisht jemi në një periudhë ku rrjetet sociale pak kanë marrë hovin e tyre dhe po kërkojnë diçka interesante sa i përket trendeve sezonale. Ky po thotë po vdes, po klasika nuk vdes kurrë. Asnjëherë, unë prandaj po them. Sa të vjen vdesin. Asnjëherë. Apet vinë. Po, ato ringjallën, edhe nëse vdesin ringjallën, ne kanë atë potencial që të ringjallën. Është një fjalë e urtë. Atë përmenda te Guns N' Roses, Don't You Cry, prapë të gjust. Shumë e vërtet. Është edhe një fjalë e urtë popullore, mos hedh valt në bunarin e vjetër. Pikërisht ashtu është edhe muzika klasike, mendoj. Kjo muzikë asnjëherë nuk del nga përdorimi, pavarësisht faktit që gjatë sezonit veror mundemi të ndëgjoj, po vjen sezoni dimror dhe sërish rikthehemi. Sërish rikthehemi këngëve të vjetra. Më tregoni për përfundim, çka presim nga jo për këtë sezon? Do të thotë kemi për program mirë, albumi mos them se jemi përfundim. Përfundim e sipër. Po flas për albumin e dytë të konceptit Diorit. Po. Që nëse në llogarisim edhe albumin e grupit ata, ne po del që i kemi 3 albume. Po. Jemi do të thotë në përfundim, finalizim të këngëve. Besoj që do të arrijmë gjatë këtij viti që ta promovojmë edhe albumin e dytë grupit Diorit, po edhe koncertin që e përmendëm në fillim të emisionit. Do të realizojmë një koncert, jeni të mirë se ardhur. Patjetër me kënaqësi më të madhe, kur do të realizohet, do të jemi në kontakt sërish, do ta promovojmë edhe një herë për gjithë shikuesit tanë, ata të cilët duan ta ndjekin këtë muzikën tuajën. Unë jam shumë e kënaqur që kisha në studio, që biseduam kaq gjatë për ju, për punën tuaj dhe për përfundim të doja që ta përmbyllim këtë emision, meqense filluam edhe me një këngë. Sepse nuk po mundem as unë do t'i rezistoj, sepse muzika klasike është një ndër muzikat e mia të preferuara, po sigurisht muzika juaj që realizoni ju, unë e dashuroj, kështu që nuk po dua t'ju lë të shkoni nga kjo studio pa e përmbyllur bisedën me një pikë muzikore. I mëzitu rëndosu për ty, që sa kës kam parë me sy, pravi rrugve si i qmendur, me cigar në dorë të pandezur, do të vihi, do të vihi, do të vihi, të shmallën me ty. Do të vihi, do të vihi, do të vihi, të marrë dhe ty. Harrohem ku jam në qella në tokë, bravi rrugve kote kot, se jemi larg, ama tregon, lakësia neve shina pengon. Do të vihi,
Do të vijë të shpallën